dhe zotrinë, do të rikthehemi edhe një herë protestës me pamje direkte ku studentët e universiteteve janë duke zhvilluar, kanë hyrë tashmë në ditën e tyre të 5 përpara Ministrisë së Arsimit. Për një analizë më të detajuar të kësaj proteste, me ne në studio është Gazetari Blendi Fevziu. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë sot protesta e studentëve përpara ministrisë ka hyrë në ditën e tyre të 5. Zoti Fevziu, ju e keni ndjekur edhe direkt në terren, duke folur dhe dëgjuar studentët. Si ju duken kërkesat e tyre? Në fillim kanë qenë 4, ndërsa tani kanë shkuar në 8. Çdo ditë që protesta do vazhdoj, kërkesat do rriten. Çdo ditë që studentët ta kuptojnë që janë më të fortë, do të arrisin atë që mund të quhet niveli i kërkesave të tyre. Dhe kjo është krejtësisht normale. Në raste të tilla, reagimi duhet të ishte shumë më i shpejtë. Kërkesat e studentëve duhet ishin trajtuar me seriozitet në momentin e parë dhe nuk mund të talleshin duke i quajtur ngelës apo duke i konsideruar levat partive politike apo duke menduar që protestat do të ishte lokalizuar, do të riqej. Zakonisht protestat studentore trajtohen me maksimumin e seriozitetit. Me studentët nuk janë as banorët e unazës së re, që ti mund t'i akuzosh që kanë zaptuar toka, kanë ndërtuar pale, kanë shkelur ligjet, nuk janë as njerëz tjerë që kërkojnë, që gjithë kërkojnë drejtat e tyre, por që në fundit kanë gjithmonë nga një gjë. Studentët janë një komunitet shumë solidar, ka një solidaritet tjerë zakonshëm, është një komunitet me të cilin nuk ushtron dot dhunë. Deri më sot kushdo që ka tentuar të ushtrojë dhunë nga studentëve ka dalë i humbur. Studentët nuk mund t'i shpërndash pra me forcë dhe në anën tjetër studentët në këtë moment, në gjykimin tim, nuk kanë vetëm një, pra nuk është vetëm problemi kërkesave ekonomike, nga aq sa unë kam biseduar me ta, kam dalluar dy çështje. Pavarësisht se ata nuk arrin t'i adresojnë. E para është problemi ekonomik, që lidhet me tarifat, që lidhet me pagesat, që lidhet me shumë shpenzime që kanë vendosur bordet e universiteteve, gjë që tregon që reforma në arsim ka pasur një ngërç në kompozimin e saj për mënyrën si është bërë, së pagu në mënyrën se si po zbatohet. Tani duhet hyrë në disa detaje konkrete për të arritur ta kuptojmë. Kam folur me njerëz cilët nuk kishin mundësi të paguajnë, nuk kanë mundësi të paguajnë. Kam takuar një vajzë e cila thoshte që familja saj, që ishte një familje që arrinte të jepte diçka, i jepte 5.000 lekë në ditë për ushqim. Dhe ajo thoshte që nëse unë do paguaj kreditet që na i kanë vënë limit për t'i paguar deri në datën 10 dhjetor, dhe ti nuk mund t'i vësh ultimatum studentëve. Ti nuk mund t'i kërkosh një 20 vjeçarit deri në datën 10 derdhi parat, sikur ai të jetë siç vepron me bizneset, cilëve në një farë mënyrë mund ka një lloj arrogance në përgjithësi, po jo me studentin. Dhe më thoshte, nëse unë do paguaj kreditet, unë i bie që një ditë të ushqehem dhe një ditë mos ushqehem. Takova dy motra të cilat ishin studente, me një prind që merrte 480.000 lekë, me një nën që merrte 350.000 lekë, 4 fëmijë, 2 në shtëpi, 2 studentë. Me çfarë t'i mbaj familja këta 2 fëmijë studentë? Kur ti vendos tarifa të tilla. E treta, problemi i konvikteve. Më thanë që të paktën unë tani po referoj studentët, se çdo gjë duhet verifikuar. Natyrisht tarifat nuk janë të unifikuara, diku janë më të ulta, diku janë më të larta për arsye të varësisë së universiteteve dhe vendimeve që kanë marrë bordet dhe konviktet, paguanin 600.000 lekë në vit për konviktin. 600 badi 680.000 lekë. Isha me presidentin e Kosovës 2 ditë më parë, i cili më tha që kur ishte kryeministër e bëri 10 euro në muaj pagesën për studentët për konviktet. Pra 100 euro në vit, sepse aq mban një student që vjen të jetojë në konvikt, sepse ato që janë familje pak më në gjendje i çojnë fëmijët në shtëpi me qira, qoftë edhe duke i shëruar me 3, 4, 5 veta të tjerë një shtëpi me qira. Po kur ti e çon fëmijën në konvikt, tregon që nuk ke asnjë mundësi. Dhe kjo, dhe në këtë anë, rikthehem prapë mbrapa, tani histori të tilla ka pafund, po unë po nisem nga filozofia, ti nuk mund ta kthesh arsimin në një atribut të familjeve të pasura dhe të familjeve që kanë një mundësi financiare. Arsimi sipas kushtetutës është drejtë e gjithë secilit, dhe atij që nuk ka mundësi, nuk ka asnjë fajë e fëmijë që ka lindur një familje që nuk ja mundson, nuk ka mundësi ekonomike, është shteti që duhet kujdeset deri në fund për shkollimin e tij. Ai mund të jetë një fëmijë ekselent, ai mund të jetë një nxënës ekselent, pavarësisht se ka lindur një familje të varfër dhe prindërit e tij nuk ja mundsojnë. Përveç mia sakrificave që bën ai fëmijë për një familje për të arritur të mësojnë kushtet pa barabarta me shokët e tij që janë gjendje më të mirë ekonomike, tani befas vjen përballet dhe me një po i quaj pengesë tjetër, që është pengesa që vjen nga tarifat e larta ekonomike. Në këtë drejtim, unë mendoj që duhet ishte vendosur shumë shpejt dhe është jo i vonuar, po shteti mendoj që është shumë i vonuar në raport me zgjidhjen e këtij problemi. Se si do zgjidhet, unë nuk di ta them, sepse nuk mund të kem, por unë di të them një gjë që lëvizjet studentore janë lëvizje të cilat mund marrin përmasa të frikshme dhe të paimagjinueshme. Në Shqipëri, transformimet dhe zhvillimet e mëdha të tyre 28 viteve kanë ndodhur nga lëvizje studentore
më masive ose më pak masive. Studentët nuk kanë një përfaqësi të zgjedhur dhe përpasoj është shumë e vështirë që të komunikohet me ta. Çka spikat është kërkesa për mos politizim. Ata bëjnë thirrje që politika të qëndrojnë larg dhe madje edhe kur bëjnë marshimin e përditshëm që shkojnë nga korpusi deri përpara Ministrisë së Arsimit, ata e shmangin rrugën përpara kryeministrisë. Si e kuptoni ju këtë kërkesë dhe këtë lloj veprimi? Para njerë studentët nuk mund të kenë akoma një përfaqësi, sepse siç vihet re atje, ka grupe studentësh, ka rrymat ndryshme, ka mendimet ndryshme, kjo është krejtësisht normale, unë kam qenë pjesëtar i lëvizjes studentore vetë, e di se sa veta kanë mendime, dhe nuk janë mendime në sensin negative. Janë njerëz që mendojnë që më e mira është ndiqet kjo rruga, jo rrugë, kjo rrugë. Edhe atje brenda tyre do ketë njerëz që thonë duhet i bashkohemi me politikën, që të bëhemi më të fortë, duhet të bashkohemi me protestues të tjerë, ka të tjerë që thonë s'duhet bashkohemi. Natyrisht kjo është një çështje që zgjidhet në mes zhvillime. Unë personalisht mendoj që partitë politike nuk duhet përzihen në protestë studentëve, sepse deri tani ne kemi pasur protestat partive politike, të cilat në fakt degradojnë pasaj në një lloj ballafaqimi midis dy palëve. Duhet kemi parasysh që studentët mund të jenë të gjitha rrymeve politike, mund të kenë orientime të ndryshme politike, mund të vinë nga familje të ndryshme politike dhe ajo që i bashkon janë kërkesat e tyre dhe një lloj neutraliteti ndaj politikës. Domethënë, kur thash më parë që lëvizja studentore duhet marrë me seriozitet, sepse sot edhe një militant i PS-s, i cili ka fëmijë në protestë, përpara partisë ti do zgjedhë fëmijën, ti je i sigurt në këtë drejtim. Kurse nëse partitë politike, sidomos të opozitës, do të përfshihen protesta do të ndahet në dysh dhe do të shkojë si çdo gjë tjetër në këtë vend. Pra do kontestohet nga njëra palë, do mbështetet nga pala tjetër dhe rrezikon të prishi uniformitetin e një proteste ku marrin pjesë të gjithë. Midis tyre me siguri ka të majt, me siguri ka socialistë, me siguri që kanë fëmijë që i kanë prindrit socialistë, madje drejtues të nivelet ndryshme socialiste, sikurse ka dhe shumë opozitarë dhe të tjerë. Pra unë mendoj që lëvizja studentore nuk ka pse të përfshihet brenda strukturave politike, të ngatrohet me strukturat politike, sikurse në mënyrë absolute partitë politike duhet ta mbështesin lëvizjen studentore nga jashtë dhe nga distanca përmes gjitha mekanizmave që ata kanë në dorë për ta mbështetur. E dyta që harrova t'ju them tek e para ishte se fola për çështjen ekonomike në fillim, por do t'ju them që përveç çështjes ekonomike kishte një kërkesë tjetër, edhe pse e partikuluar qartë, e pa formuluar qartë, studentët ndihen në një farë mënyre të nëpërkëmbur dhe të izoluar në këtë vend. Ata janë studentë, shumë prej tyre ishin studentë brillant, janë me një anglishte brillante, janë njerëz që njohin teknologjinë, që njohin zhvillimet, janë njerëz që nuk kanë kompleks ndaj askujt tjetër një moshatari i tyre në botë dhe beva se shohin veten të papërfaqësuar, shohin veten që, siç më thanë, shkojnë në zyra dhe shohin injorantë që emrohen nga partitë politike vetëm pse janë militantë, shohin kriminalë që bëhen deputet sepse sigurojnë vota, shohin kryetar bashkie që janë banditë apo trafikantë që sot ata duhet pra i kanë mbi kokën e tyre duhet t'i votojnë. Dhe ajo që më thanë, dhe këtë më thanë në mënyrë eksplicite pothuajse të gjithë studentët, është që ky është një vend ku ne nuk e shohim më veten, nuk e gjejmë më veten, nuk mund të jetojmë më. Dhe në këtë mënyrë kjo tregon që nuk bëhet fjalë më vetëm për një problem tarifash, por bëhet fjalë për një shikim të plot, por një shikim plot gjithë mënyrës si po funksionon ky sistem në këtë vend. Duhen marrë masa urgjente për të penguar këtë mënyrë që ketë një ngjallje shprese. Dhe unë personalisht e konsideroj që shpresa më e madhe në këtë vend është pikërisht protesta e studentëve. Ajo tregoi që njerëzit reagojnë, ajo tregoi që të rinjt kanë një nerv që nuk i lejon ti marrësh nëpërkëmbë, që nuk i bin dot nëse janë të bindur që ti po i bën një padrejtësi, dhe mbi të gjitha shoqëritë e emancipuara manifestojnë dhe shoqëritë e skllavëruara dhe po e quaj jo të lira binden dhe ulin kokën. Kështu që në këtë aspekt mendoj që lëvizja e studentëve i ka bërë protesta e studentëve i ka bërë një nder shumë të madh këtij vendi, i ka ngjallur atë që quhet nervi i reagimit, nervi i protestës dhe natyrisht që se ne mund të flasim për shumë protesta, disa mund të jenë drejta, disa mund të jenë të egzageruara, por në thelb asnjë protestë që nuk është e vërtetë, që nuk është reale, që nuk ka një çështje të qëndrueshme, nuk mund zgjasë gjatë. Shuhet vetvetiu. Vetëm protestat që i kanë të drejtën me vete zgjasin dhe arrin fitore. Duke qenë se dhe ju keni qenë nga studentët aktiv lëvizjes dhjetori 1990, a ka ngjashmëri me lëvizjen e 28 viteve më parë? Janë çështje të ndryshme, sepse këtu bëhet fjalë për një protestë e cila në thelb të paktën kërkesat i ka ekonomike, lëvizja e dhjetorit 90 nisi me një protestë, por vazhdoi me një protestë që kishte një thelb, një kërkesë vetëm, me gjithë tjerët ishin pluralizmin politik dhe krijimin e një partie të re që solli krijimin e Partisë Demokratike dhe pluralizmin në Shqipëri më pas. Kështu që nga kjo anë janë ndryshme, por nga ana tjetër forma është krejtësisht e njëjtë. Kur shkova, pata një ndjesi të kthimit mbrapa 28 vjet kur shkova tek studentët,
parullat që ta mbajnë, pra sloganet që ata hedhin janë fantastike, parullat janë shumë origjinale, memet në rrjetet sociale janë origjinale, mënyra si flasin, pasioni se si flasin, shpesher kaosi që kanë në kërkesat e tyre shumë i ngjashëm ato 10-90, sepse lëvizjet studentore, kurdo që kanë ndodhur, 100 vjet përpara apo 10 vjet përpara, në çdo vend të botës, kanë një shpirt të ngjashëm dhe të njëjtë. Shpirti është i njëjtë. Tjetër gjë kërkesat, tjetër gjë mënyra se realizohen, tjetër gjë se si shkojnë, por shpirti është i njëjtë. Në mënyrë absolute, shpirti që unë gjeta atje, unë personalisht, është i ngjashëm atë vitet 90. Prej 2 ditësh ka nisur dhe aludimet se protesta po përdore për një luftë brendshme brenda Partisë Socialiste, për shkak se disa prej studentëve protagonistë janë shfaqur më herët si pjesë e aktiviteteve politike të Partisë Socialiste, madje për krah kryebashkiakut, i cili po rikërkon për një mandat dytë Erion Veliaj. A e shihni dhe ju një tendencë të tillë? Nuk e besoj dhe nuk e di këtë, as jam marrë me këto detaje, sepse një protest do gjesh njerëz që janë shfaqur me dikë, janë fotografuar me dikë tjetër, që kanë qenë militant apo pjesëtar në një aktivitet partie apo në një aktivitet tjetër, zakonisht ata që dalin krye janë gjithmonë njerëz që kanë një shpirt angazhimi, pra nuk janë njerëz që dolën befas në protest, janë njerëz që kanë tentuar në parë, kanë shkuar dhe për parti politike, kanë shkuar dhe për forume, kanë munduar të ndërgjegjësojnë atje, janë organizuar në për grupime brenda universitetit. Nuk mund dalësh ti fare nga rruga dhe dalësh sipër. Pra këta jemi në një situatë krejtësisht ndryshme. Edhe në lëvizjen Studentët 90-s që vinte nga një rrafsh fare i lëmuar, pra që s'kishte asgjë përpara, pati ravizime të tilla, jo më që vinin nga backgroundi familjar, jo më sot një lëvizje ku njerëzit kanë pasur angazhime, kanë angazhime familjare, kështu në këtë aspekt nuk e shoh fare shqetësim këtë, të gjithë le të marrin pjesë atje, të majtë, të djathtë, të qendrës, me apo pa bindje politike, me apo pa ideologji, rëndësia kryesore e gjithë tyre njerëzve është prania e tyre, pra po them dhe njëherë është prania e tyre atje dhe këmbgulja në kërkesat e tyre. Nuk ka asnjë formë tjetër për të fituar një drejtë veçse të këmbgulësh deri në përfund, deri në plotësimin e saj. Pastaj komente do ketë shumë, natyrisht ka një tentativë vazhdueshme për media dhe për të krijuar diversion dhe përçarje. Natyrisht dhe mediat në bazë të orientimeve dhe të preferencave tyre politike do mbështesin një grupim apo një tjetër. Kështu që këto janë gjëra shumë vogla në raport me thelbin e vërtetës. Thelbi i vërtetës është që në Shqipëri po protestohet një dimension i humbur pa një protestë qytetare që nuk shëndohet. Nuk po flas për protestat e partive politike, që këtë protestë po e bëjnë studentët që janë në mënyrë absolute pjesa më avangarde çdo shoqërie në çdo kohë, në çdo vend të botës, dhe treta që ata po shkundin gjithë shoqërinë për të kuptuar që ka nevojë për një ridimensionim të plot gjërave. Po opozitën si e shikoni në raport me këtë protestë? Opozitën nuk është se kam ndjekur me vëmendje, opozita duhet bëj punën e saj, duhet ta mbështesë në mënyrë absolute në distancë, por nuk duhet përzihet me protestën. Dhe duhet përdorur çdo mjet që opozita ka në dispozicion për të lehtësuar plotësimin e kërkesave të studentëve. Sot protesta është në ditën e 5. Studentët kanë lënë kohë deri të martën për plotësimin e kërkesave tyre, por nuk pranojnë që tulen dialog me ministren dhe as me kryeministrin Rama. Si mund të arrihet zgjidhja sipas jush? Si mund të arrihet zgjidhja me dialog? Me kë do të dialogosh? Janë ngritur universitetet, ata kanë një platformë kërkesash. Natyrisht ti mund ngresh një përfaqësi dhe në momentin që negocion me këtë përfaqësi do ta shkarkoj grupi tjetër studentëve dhe thotë si ishin ata që na përfaqësonin. Unë kam këtë eksperiencë në lëvizjet studentore. Zgjedh një përfaqësi zakonisht kush është i pari aty në rreshtin e parë, atë nisin negocion, pastaj zbien dakord. Në lëvizjen e 90-s ishin intelektualët që e përqendruan kërkesat e studentëve, pra i konsoliduan. Këtu është shumë e thjeshtë, ata kanë një paketë kërkesash, unë kam celular tani fare thjesht. Qeveria merr listën e kërkesave dhe del me një vendim, pra 1, 2, 3, 4, 5. Ka kërkesa që janë imediate, pra që zgjidhen me njëherë, ka kërkesa që kërkojnë që duan kohë patjetër, se përmirësimi kushteve konvikteve të tjera, por në radhë parë qeveria do të marrë disa vendimet me njëhershme që lidhet me tarifat, me mënyrën si funksionojnë bordet. Kam këtu një raport se si janë shpenzuar parat nga bordet. Më vjen keq sepse është i tmerrshëm. Një universitet, s'po ja them emrin, ble 75.000 euro makinë. Një makinë fare modeste si markë. Një universitet që harxhon 280 milion lekë të vjetra për ruajtjen, ndërkohë që Universiteti i Tiranës, që është më i madh dhe më në qendër, harxhon 210 milion. Pra ka një mënyrë, duhet bërë një kontroll në mënyrë se si janë harxhuar fondet, duhet rregulluar thelbi i asaj, duhet parë çfarë nuk funksionon në ligjin e arsimit të lartë. Qeveria ka 5 ditë kohë, duhet dilte me një listë të plotë të masave që duhet marrë për të qetësuar studentët. Kjo nuk zgjedhet me negociat me 4, 5 apo 50 veta, sepse në fakt ministra Nikola tentoi dhe doli përpara turmës. Unë mendoj që ministra Nikola bëri shumë mirë që doli. Edhe mund të kishte qëndruar më gjatë, natyrisht ata kanë refuzuar. Ajo duhet të takojë ato si nën,
duhet të takojë si qytetare e Republikës Shqipërisë, nëse s'duan të takojnë si ministre. Kryeministri i Shqipërisë duhet shkonte ti takonte. Kryeministri i kaftuar I kaftuar në zyrën e tij duhet shkonte ti takonte atje. E di që është shumë e vështirë të shkosh takosh një grup studentësh. E di që kur futesh në turma është pra grupimi, është i pa protestuesit, janë të pa parashikueshëm, dikush do të shaj, dikush do të thotë hajdut, dikush do të bërtas si turp, por kur ajo një politikani qëndron që të përballet me këtë gjë përderisa ka marrë votat. Të shkojë atje të negociojë deri në momentin e fundit. E para një minimumi ti dëgjoj. Ti dëgjoj sepse në Shqipëri po krijohet një kulturë që askush nuk dëgjon më askënd dhe ajo që ju thash edhe një herë, të qenë të ndjerit i papërfaqësuar tyre studentëve është e frikshme. Dhe ata këtë thonë, kemi folur s'na dëgjon njeri, kemi folur 2 herë s'na dëgjon njeri, kemi folur 3 herë s'na dëgjon njeri. Dhe ata mendojnë që tani vetëm protesta mund të bëjë dëgjoj. Qeveria nëse do shkojë për të ofruar për dialog, nuk duhet presë që studentët të shkojnë negociojnë, por duhet marrë masat e menjëhershme të bëjë publike dhe pastaj duhet presë reagimin e studentëve dhe të vazhdojë negociatat për pjesët e tjera të mëtejshme. E them edhe një herë, jemi vonë dhe po e ripërsëris me shumë protesta të tjera ti mund ta ndash opinionin publik. Mund të ndash kuptimin që dikush është pro, dikush është kundër, për protestën Astirit ka shumë njerëz që mendojnë që një pjesë atyre banorëve kanë pushtuar toka, kanë shkelur ligjin, kanë ndërtuar pa leje, pavarësisht se shteti ka toleruar dhe ka tjerë që mendojnë pikërisht për këtë tolerim duhet t'i paguaj, pra ti e ndan opinionin, te studentët nuk mund ta ndash opinionin publik. Merrni shifni imazhet e studentëve. Merrni shifni shoferët që ndalojnë në trafik që zbresin nga makinat dhe i duar trokasin. Merrni shifni njerëzit që çohen këmbë nga kafenet kur ata kalojnë para tyre, edhe pse janë atje dhe s'kan dhe i duar trokasin kur kalojnë. Merrni shihni gratë që po çojnë ushqim për ditë tek protesta. Merrni shihni qytetarë që rrinë të ftohtë me orë tëra rreth rrotullit protestës. Tregon që solidariteti e studentëve është i ndryshëm nga çdo grupim tjetër shoqëror në këtë vend, dhe vetëm studentët nuk mund të injorohen. Mua më vjen keq, kryeministri i Shqipërisë sot është një njeri i cili ka qenë, pra e ka marrë pjesë në një lëvizje studentëve. E di se cila është forca e studentëve, një pjesë e madhe e drejtuesve partive politike në Shqipëri janë studentë dhe dalë nga lëvizja e 90-s ose nga lëvizjet më vonshme studentore, është turp që trajtojnë në këtë mënyrë studentët. Nëse kemi përshkallëzim të protestave dhe në vijim, ditët në vijim, a mund çojë kjo deri në rrëzimin e qeverisë apo është shumë protestat do përshkallëzohet, për nëse protestat do përshkallëzohet, nuk ka asnjë zgjidhje tjetër veç një radikalizimi të situatës që do jetë në dëm të gjithëve. Prandaj vetmja zgjidhje është plotësimi sa më shpejt i kërkesave të studentëve dhe marrja seriozisht e tyre. Jo vetëm ekonomike, por dhe rishikimi një pakete të plot ligjesh që t'japi një tjetër përfaqësim të njerëzve në këtë strukturë. Duke qenë se jemi tek protestat në lidhje me projektin e unazës së re, në lidhje me shpronësimet e banorëve, çfarë mendimi keni ju për këtë situatë, për këtë protestë ku kjo mbështetet nga opozita dhe përfaqësues të opozitës kanë qenë prezent me? Unë kam dy qëndrime ndryshme. Ky është qëndrim krejtësisht personal. Unë mendoj që kush nuk ka zbatuar ligjin, kush ka shkelur ligjin, kush ka zaptuar tokë, kush ka ndërtuar pa leje, natyrisht duhet të vuajë pasojat, sepse këtu krijojmë dy standarde të zbatimit ligjit, qytetarët model që zbatojnë ligjin dhe nuk përfitojnë asgjë, dhe një qytetar tjetër që nuk e zbaton ligjin, dhe tani ky qytetari model duhet paguajë për shpronësimin e tij. Natyrisht këtu hym pastaj në një padrejtësi, sepse dikujt i legalizohet shtëpia dhe dikujt tjetër nuk i legalizohet. Ata të dy njësoj e kanë shkelur ligjin. Pra këtu duhet gjetur një ballans. Gjithsesi, unë personalisht gjithë jetën time kam qenë kundër ndërtimit pa leje, kundër zaptimit tokave, kundër shkeljes ligjit në këtë pikë. Nga ana tjetër jam në mënyrë absolute për një transparencë për çështjen financiare të projektit unazës së re, dhe ajo që ka ndodhur me lotin e fundit, ku një kompani amerikane që ishte paralajmëruar disa herë që nuk është amerikane, është një skandal me përmasa shumë të mëdha për qeverinë që komprometon krejtësisht projektin e unazës së re. Unë ju falenderoj shumë që ishte me neve. Ne shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.